zemërohemi me dikë që flet kot më kot, shpesher i themi, ore, i ke marrë ilaçet ti apo jo? Megjithatë, që të marrësh ilaçe duhet të shkosh te doktori dhe tek doktori nuk e ka të lehtë asnjëri nga ne, dhe sidomos sa trima që do vin tani këtu. Kapo Hegri dhe Melamin Berati. Juve lekët e fotografive, 10 euro. Këto fotografive, jo! Ej, të bëjmë analizat në punë! Se e më t'i bëjmë të analiza, për qarë do t'i bëjmë? Po duhen analizat me rasin e festimeve të 100 vjetorit! Po sa i bëjmë më njerë para 100 vjetve, gjende do t'i bëjmë? Ej! Dihen vite! E ku këto do t'ja bëjmë? Dihen vite! Analizat dihen vite? E! Me këtë ushqim që asë shqiptarë duhet i bëjnë dyrë në ditë, ara! Dyrë në ditë, më njësë, drekë, darkë, edhe pas dite. Mirë dita. Më falin se u vonova. Ska gjë. Gjvishu? Qua, më falin se... Më falë, si ishte kjo? Zhvishu. Më plerë, ajde vetë. Ajde këtu. Ajde vetë, atë thash bi preservativ se si djetë si telpuna. Atë thashë. Si qarë dem? Atë thashë si asë një del tjetra ta shqipat e klifë të thot zhvishu. Qëta e bëjun? I thash me lamin për kokë të ndë, një katër djathrat, një me spec djekës. Ka të ndroni mjërshie, prandaj. Ore, mos i bjerëm qafë kotë se vajtje, vla, po kishte vetë me spinaqë, vla. E, me spinaqë, e, që do një, e, ajo është doktoresh, e. E, të lutëm shumë se kam vizita tjera, ha? Ima, vashik, mos e grize se ta paguem në klientje për dhe ne. Sa të vete nata, më thëj, sa të vete nata. E, doktoresh, e, do përdi. Ika, vash, doktor, ku ka doktoreshi të thot zhvishu, o, gomar, e, i ke mende ti, ma. Hajtë, kusë është i pari? Si ishte kjo qërë? Kusë është i pari? O të na falë, si ishte këshut, e, po ishte këshut, s'kemi që duan preservativet neve, kjo që nga nga shteti, se të bësh seks me preservativ me lamin, është njësoj si të lash këmbet me gjithë qorape, për ka këtë nga. Tru tjetëri, tru, shjo s'hi gjemë. Pa kapo! Doktoresha, të në përë! Ka mundësi, i gollem në atashi, ka mundësi të zhvishësht ti e para? Lemë me lamin, lemë, ikni pristi se e kam flesh për koktime. Ej, pas ke shumë humorë? O si s'kam humorë, se kotë ka në ardhur këta. Se ti i pari, se mora veshën? Shkemo i naqarë, se ti i pari, se dhe kur dënojë mund kështu i do gjukacit, se dënojë këtë të parin. Shkemo ti, unë më jam i pari, i këta shi. Po ti qa ke i shikon ti e legend? Qa ke i shikon, ara? Qa ke, qa there? Me ke po bëm fjallë këmo, e, kush është, po qarë këmo? Po ka po, e! Po ka po! Si ka lorë, si ke punë. Dale mo njere, dale njere, më dale, o. Jo me do të apë e qarë, do më. Tostim, kush pëtoni pari? O si, o shu e bërë. Kush pëtoni, hapë qik, kush pëtoni, po. E më ikë qa të shi, ikë qa ande. Tek. Qift. Tek së... Pik. Pik sekund. O doktoresa, hajte shtriu, hajte, hajte. Të lutëm shumë nuk kam kohë, i pari kështë... Jam ure pari! Shpejt i pari kështë. Kështë i pari? Të lutëm shumë. Shkri pari. Po, urdëroni? Po si? Zire pak gjuën? Mirë? Po hik o ignorant, hik. U t'i thua ignoranti me e se... Po
ty ma nuk ditë nxjerrë gjuhën. Se me çfarë jam unë një kurs për të nxjerrë gjuhën lapisti jam unë me. Çi ke mendë ti më? Ej, vetë do të nxjerrë gjuhën, mos u thuaj më ignorant, moj. Sh, mos bëlla fela. Çfarë ti më? Çfarë ti? Si çfarë jam ora? Çfarë? Jam doktoresha, çka ka këtu të keqe? Si doktoresh, doktoresha. Doktoresha jam. Mjeke petamame me, kështu më. Po. Po ti çes thua me na fal me një ndale. Ua, po çka doktoreshë? Mjeke, mjeke, po doktoreshë. Po folare le gjen, folare le gjen se u tërpo me njerëzit. Po në ngrite mendjen kot me pasaj kam fajune me ti, sa erdhe më zhvishu, në zirë gjuan, ku të më vej mendja mua. Dekord, ju kërkoj të falur. Ashtu. Filloj me syt. Hajde i pari. Qëpa shkroj një është kjo këtu? Oho. Ka më gjenë. Ajo shkroj një të. Më vjen shumë keq, po nuk shikoni fare. Moj, ke mendit ti unë shikoj, si me shikoj, ati e femër, si e daloj unë. Hey. A mo qatë... Miri Kesara, bravo, qa pleta shua jo? Ti shmo kjo pune, e, qa pleta shua jo? Po, qa shkronjë është kjo këshu, e? Se shkronjë është ajo? Po, pse, re, ka puan, se rafliq me shtetin, ere, qa kjerë. Ashtë gërma, të, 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 si shikoj unë, ke mendit... Më vjen shumë keq, po nuk shikoni. Po ja me kuke atje, ja pa flok është njeri atje, ja shikoj. Jo shiko ka për vete me duke. E me. Keni të drejt pa flok ishte. Po e me me vjen kesh dhe gjok të të them një gjë. Unë sëse nuk shikoj, moj, po unë s'di të lexoj. Prandaj. Ja ka, shmbarova punën. Mbarove, tjetri, tjetri. Po qenë ka kollaj, ajde. Pa, më mirë. O, kollaj pare për kokti. Qa shërëva? Tjetri. Vizit sysh. Po. Po, mund të ullin një të karikja. Po, ti e bërë i shkrujtë të gjitha të generalitetet? Po, emri në më. Po. Po, më thuaj. Emri? Melamin Berati. Desha vetëm emri, njo nga vini. Melamin Berati. Po e mora vesh, zotri, desha mbi emrin, jo nga vini. A, do ketë marrë vesh në jetë. Ketë drejtë e kam ndruar unë. Në fillim e kam pas Melamin Ura Vajgurore. Ketë drejtë. Hajde mbi emrë kjo, hajde. Vajgurore. Jo, jo, mos e shkruaj, se e kam ndryshuat, ashtë nuk e gjenë, ashtë që vend. E vura Berati se mu duk me interesant, qyteti Berati. E shumir, Ullim Berati. Ullim Berati. Qa do t'i, do t'i me përsyt? Përsyt, ku një të kjo karikja? Shkruaj qik aty, me lamini top syt. Një sekund, një sekund! Ja, vjen kej, zotri. Ej, top syri, syri, jo syt, syri. Se e thkunja re ma qok, qa kere? Syri, jo, jo, syri, jo, do t'i bëjmë, po e bëjmë, jo, nërë, qake, do vizit këtë syti? Po pa tjetër, t'lutem shumë, nuk mund ullu. Po ullu të thotë. Ullu një ullu. Te cila karikja t'ullu? Te kjo karikja. Te kjo këtu? O me ullëmë. Me lamidis që kom fare për kërësime. Pas ke një strabizëm. Stra? Strabizëm. Ere, unë që kam mirë pas kam strabizëm. O, shumë mirë. Shumë mirë për kërësime. Mirë jam, që do me të strabizëm? Strabizëm e që kur të qanë syri, majtë të lotin nga faqe të jaftë. Tullje për kërësime, bomba. Iso striptizë, bo ka plan. Kështë di për vetër. Hajde me motrë. Hajde me motrë, bësaj. Pas shkron një është këtu? Ajo, ajo është... Shkronja ha! Bravo! Kjo këtu? Ajo është shkronja zë! Kjo këtu? Ajo ty? Pa! Po, kjo këtu? Va! Shumir, i gjete. Në regu. Bravo, tjetri. Tjetri. Kjo shikosh, qarve, i ba që do sytë, kjo se mos do gjojme pistoleti. I ka mos e mirë ti. Potra, në regu me mua. Në regu. Ja, këshu ja. Tani do kalujnë të këvaksina. Qa thotëre? E cërë, qa të bëjnë? Si jo, në vetë unë me qivin më të madhë. Beja tjela, qa thotë, si marve shto që hute doktor. Vaksinë, vaksinë, bëjnë vaksinë, vaksinë. Asi, për njerë, sa mirë, qa? Qa shërë, që vje vërdo kjo? Be shpet ma... Pa, vaksinë t'ju, ha! Qa kërë, ba? Kam respekt, ik. Ha, pa, vaksinë, që të pëndje? Po pëse si të shkëshuara, ke ngrën thika dhe pluma, një vaksinës, bëndote? Më vjen kish, pa, ote kam ngrën pa mendi, ore, më vjen që...
Qarë filloti të avutin, bu. Me shgënjeve, një vaksinës me ndatër. Më vjen kish, nuk e bëj, kam frikë për koktime. Ke frikë? Kam, e pranoj. E për tutë dalet a baj që këtu, bu, më vjen frikë për koktime. Ha, pa, pati, pati. E bere, ha, pa, isha gara. Ha, pa, e pa, june. E pa, june. Pjeqa, pjeqa, pjeqa. Friu, policia, policia, policia. Avash. Policia! Kus policia? Jare që në të mirë, nëpse? Në që s'kishtë e frikë kë. O ti të vaksinës se gjithë para, rala! Ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu! I kështë që kanë dhejtë. Ajde në që këtu. Qarë me këti mua? Unë kam ty... Baba, mama, ma... Motor t'kam! Gjithë skat kam ty! Ashtu, ajde cata shime mua. Pa mua qëm ke? Qëm ke? Ty t'kam cun teze, cun zhajet, cun... Kjefëm? Shumir. Kam... edhe kom shi. Pse ku e ke shpejtje, po? Po ke që lija për balë, ke që lija për balë! Te që lija, thot ja? Ha, i ka që lija, ashtu. I ka ndeje. Shumir, ta shi mire i cak dhe mire i cak, mire. Pa dhe qik të ti. I sekund, i sekund, ha, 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 Avash, avash! Avash, ma avash, avash! Po prit, mos i se kam bërë akoma! Jo, jo, këtë kam akoma, i ka jo! Po harë, ma sotë, harë, qa dëngë shua! Po kërë, ava! Më falni, më falni! Të lutem, mund të më bësh pak vaksinën mua? Pa tjetër, pa tjetër, ja. A ma ja, he? Përshëndet, ka qështë? E me! Libra! Ashe, bemem, që se qakare. E për! Ska në një. Une? Tek. Qift. Tek se... bim. Ty të ra. Por e... shpit! E bëjun. E bëjun, qki... Qa për në dhe? Qimi... Po pëse më në pa uzare, vla, qakere, folere? Dëgjo, e ke për vaksinën ti? Qa bëri sa the? E mo qëtosë? Se për vaksinën! Po mire ku vetër e ma të qokë të kapi policia ma për vaksinën? O se Grizeri, ku je? Më të duaj ku je? Se kam qipu me qimi, le, nuk ka për vaksinën në kapo! Alo, o qimi! Së hi po je! O, s'ka bërë vaksinën qimi, do t'a vrasë. Një punë nuk ka bërë për koptime. I ka të vrasë qimi. Kërë i ka të vrasë qimi për koptime. Jo, se të rëgohem të punë, se i kam shokë në kushë ta. Ja ku i kej 100 euro? Jo, jo, më vjen kejsh, nuk kam shumë, nuk kam shumë. Bëja dhe atyre, shkërë dhe atyre, jo, që kejtë aty një sekundë, që është? Jo, më vjen kejsh, që është këtume? A, mi u pashë i vega. Kërës.